Nëse do të dëshironi. E dyta, fakti që të bëjnë e kanë përdorur. Po të shikojmë e kanë përdorur. Po natyrisht kur është propaganda mediatike kaq e madhe, këto edhe sfumohen. E para, kjo e karteleve. E dyta, problemi i Akshit. Mediat kanë raportuar që dhe informacione sensitive të NATO-s kanë rrjedhur dhe kanë dalë në shitje në tregun e zi apo në këto në iraniane, thotë qeveria. Tu kam dyshimet e mia janë sulme iraniane ajo, sepse nuk është provuar, po Akshi është një problem shumë i madh serioz, sepse Aksh në SPAK sot, për çështjen e Akshit nuk janë iranianët. Grupi strukturuar kriminal është tjetër kush aty. Çështja e portit të Durrësit, Porto Romanos, gjithashtu ku fut një kompani e sanksionuar me lidhje me individë të sanksionuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian për lidhje me Rusinë. Ndaj janë probleme që cënojnë sigurinë kombëtare të Shqipërisë, sigurinë rajonale dhe sigurinë e NATO-s. Dhe është kaluar vija e kuqe, janë kaluar disa vija të kuqe në Shqipëri. Dhe ndërkombëtarët, partnerët tanë e kanë ndjerë këtë në sigurinë e tyre. Ka funksionuar diplomacia personale zotit Rama apo nuk ka funksionuar? Tashmë jo, më ka funksionuar për një kohë. Dhe dini pse është kjo që thoni ju që ka pas disa herë Macronin për një kohë të shkurtër, domethënë, personalisht në Elize. Për shembull. Zakonisht është ajo shpreha që qeni kur e ndjen shkon po nice. Është shprehje tjetër, Zoti Macron është në ikje për vete dhe mund të ketë aprovimi në Francë më të ulët, ndoshta ja kalon presidenti Hollande për aprovimin më të ulët, po tjetër çështje ajo e zotit Macron vin nga e njëjta sferë të dy, domethënë. E ka takuar dhe zotin Merz për atë punë që është në nuk e ka takuar zotin Merz këto vitet e fundit. Jo, para pakosh ishte edhe fotografia e zyrtarët që zoti Rama me zotin Merz, domethënë ishte mos gaboj para më pak se një muaj. Është pritur në takim zyrtar kryeministri i Shqipërisë. Ishte takim zyrtar apo jo, ishin një takim të dy bashkë. Në korridor thua ti. Në korridor nuk e di, ndoshta arri dhe pret atje që ishte zy, pastaj ishte në një samit. Në informacionet e mia di që nuk i është përgjigjur kancelari gjerman përpjekjeve të kryeministrit shqiptar për ta takuar. Dhe nuk ka se si ta presi. Ndaj mua as qytetarëve shqiptar, po as mua personalisht nuk më impresionon që e ka takuar Macroni, që është një ikje për vete dhe ka drejtjet e veta. Po fakti që ndodh kjo që thatë ju, që zoti Rama e ka pas mirë me figura të rëndësishme europiane apo ndërkombëtare të krahut të djathtë, apo me figura të rëndësishme të krahut të majt, e ka shpjegimin tek një fakt. Politika e jashtme shqiptare në dekadën e fundit ka qenë një. Më lini të sundoj mbi shqiptarët dhe unë jam i gatshëm t'ju jap ç'të kërkoni. Dikujt i jep një kamp për refugjatët, dikujt i jep disa toka, dikujt i jep parqe fotovoltaike. Dhe kjo ka qenë politikë e jashtme. Nëse ka këtë politikë të jashtme, ata lider të shikojnë interesat e tyre, të vendeve të tyre, të elektoratit të tyre. Atje kanë shfrytzuar këtë dobësi, po kjo është dobësi e jona si Shqipëri dhe faktit që ne përfaqësohemi me një individ të tillë që ka vënë Shqipërinë në shitje për sa kohë që ata mbyllin një sy dhe e lën të sundoj. Kjo gjë nuk po ndodh më. Këtë po përpiqesha të thosha, sidomos në muajt e fundit, sepse janë kaluar aq shumë vija të kuqe dhe është bërë aq problem kryeministri shqiptar, qeveria shqiptare, qoftë me kartelet e drogës, qoftë me çështjet e sigurisë kombëtare rajonale apo të NATO-s, sa ata nuk mund të mbyllin më asnjë sy as të dy sy siç kanë bërë shumë. Kemi asaj që e cekëm pak më parë, që çfarë të bëj pak të mbyllur. Nëse vazhdon ky presion i jashtëm në rritje, bashkuar me presionin e brendshëm në rritje, sepse njëri presion pastaj rrit dhe presionin tjetër dhe anasjelltas dhe hym në këtë rreth, është çdo qeveri bie, çdo autokraci bie. Por do duhet të ketë një qendres me protestuesit në shesh, që do duhet të vazhdojnë në mënyrë që të rritet presioni dhe tek partnerët tanë ndërkombëtar dhe të krijohet kjo sinergjia. Në qoftë se qeveria Rama, në qoftë se kjo ndodh, qeveria Rama largohet, futemi në një qeveri tranzitore, kujdestare, ta quajmë se dua, teknike, me njerëz që nuk bëjnë pjesë në parti politike, të cilët do kenë detyrën e vështirë, por të rëndësishme dhe të domosdoshme, të përgatitjes së zgjedhjeve të lira dhe të ndershme në këtë vend. Dhe më pas do arrijmë në atë pikë që thoni ju, që për të garantuar rotacionin politik, pasi të kemi në një farë mënyrë neutralizuar këtë problemin e krimit të organizuar që pengon rotacionin, aty do t'i takoj Partisë Demokratike që të ngrihet në lartësinë që i kërkojnë shqiptarët dhe të krijojë këtë frontin e gjerë fitues për të fituar zgjedhjet. Po ne nuk jemi akoma në këtë pikë, sepse që të jemi në këtë pikë do duhet të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme që në këtë vend nuk ka.